16 Days Against Gender-Based Violence, a survivor's story. I used to wake up every morning feeling safe. The sunlight would pour through my window. I would make coffee. I would get ready for my day without a second thought. Heshtja e ushqen dhunën, zëri e ndalon atë. Komuniteti jonë, përgjithësia jonja. Dhuna nuk është çështje familjare, është shkelje të drejtave të njerëzit. Sot flasim së bashku sepse mbrojtja e grave dhe vajzave është përgjegjësi e të gjithëve. Dhunë është edhe manipulimi emocional. Dashuria nuk lan shenja. Dhuna s'është dashuri. Trupi jem, fjala ime, vendimi jem. Ndërprejet ciklin e dhunës. S'ka paqe pa sigurinë e grave. Asnjë justifikim për dhunën.